Këtu duket një vrapues kinez I cili shkon drejt finishit në një gar 13 orëshe të gjatë. Ai hidhet për të festuar vendin e parë pak para vijës së finishit, por në rënien e tij ai thyen këmbën e majt, gjë që I jep avantazh vrapuesit tjetër të marrë vendin e parë. Këtu bëhet fjalë për garën e medaljes së artë në lojrat olimpike dimërore 2006. Garuesja e vendit të parë kishte nën kontroll gjithçka derisa përpiqet të bëjë veprime të ndryshme me dorasën e saj të dëborës për t'i rënë në sy publikut. Teksa ajo bie, humbet ekuilibrin dhe bie në tokë. Kjo ngjarje bëri që kjo garuese të humbiste medaljen e artë. Në këtë ndeshje volejbolli, skuadra me fanell të bardhë pretendoi se bëri pik, por lojtarja e ekipit tjetër arrin të shpëtoj topin me këmbë dhe I jep mundësinë ekipit të saj të vazhdojë lojën dhe të marrë pikën, teksa ekipi tjetër po festonte. Ky lojtar tenisi pretendoi se fitoi pikën dhe nisi të festonte duke menduar se kundërshtari I tij do të mund ta kapte topin, por ja që s'ndodhi ashtu. Këtu kemi përsëri të bëjmë me një rast ku portieri në futboll feston para kohe. Ky portier priti 11 metrëshin dhe pretendoi se gjithçka mori fund aty dhe nisi të festonte. Mirpo, topi nisi të rrotullojë dhe u fut përsëri në port. Në këtë garë, vrapuesi I vendit të parë nisë të festoj pak para vijës së finishit, gjë e cila e ngadalsoi atë, teksa vrapuesi I vendit të dytë vjen me një vrapim të fuqishëm për t'i zënë vendin e parë. Në këto pamje, bëhet fjalë përsëri për garën e një kampionati. Garuesi I vendit të parë kishte një avantazh të dukshëm, ajsa që nisi të festonte së bashku me publikun. Ndërkohë, garuesi I vendit të dytë u tregua mjaft I vëmendshëm dhe me një mundim të madh në fund arrin të marrë vendin e parë. Në këtë video, rezultati I lojës së basketbollit ishte 49-48 pas marrjes së dy pikëve nëpërmjet goditjeve të lira. Mirpo, në vetëm 2 sekonda që kishin mbetur, skuadra tjetër bëri një super kosh nga një distancë e madhe, teksa ekipi tjetër po festonte duke ju prishur festën.